E diskutuat ju gjatë takimit të sotëm çështën e përgjimeve? Nuk kam asnjë sekret për t'ju thënë nga ato që thash kur ishit dhe ju prezant. Pra, nga hetimi s'duhet të ketë frikë askush. Ashtu siç përcolla dhe mesazhin e Këshillit të Ministrave që ka përfunduar koha kur qeveria nuk respekton vendimet e prokurorëve. Vendimet e prokurorëve janë ligj dhe ka është ligj nga Greqia. Unë nuk kam asnjë koment, përgjigje apo informacion për t'ju dhënë për këtë çështje. Është një çështje që i takon prokurorisë shqiptare, e cila ka muaj që ka filluar një proces në bashkëpunim me prokurorinë greke, policia është gjithashtu e përfshirë, kështu që këto janë çështje që i takojnë këtyre dy institucioneve. A është kështë të asë ngërkim në Shqipëri? Nuk kam dijeni për këtë çështje.